Dhe tani e kam vendosur në planin të njëjtat, prioritete, të njëjtat objektiva të planit më pashëm të paralizuar, jam vendosur në planin që do të vi, planin e së ardhmes. Gjithsesi, inshallah, ndodh që e financojnë, por mënyra se si është menaxhuar te tani financat në Ministerin e Mbrojtjes, mua nuk më bëjnë shumë shpresë plot. Rritja e pagave? Rritja e pagave është një që shumë e mirë, do më thëmë, biles duhet të rritë në një qikë, sepse në fakt, ndoshta jemi i vetmi vënd ku policia shtetit në gjykimin tim ka paga më të larta se forcat armatosur, apo ti marrësh nga pikpamja neto. Gjë që nuk mund të ndodhi në këtë mënyrë, për faktin sepse ushtarakët kanë disa specifika në shërbimin e tyre, ata punojnë, paguajnë për 24 orë, por mund të punojnë 24 orë, pra mund të thirrën në çdo kohë, mbështetja për familjet dhe Ministria e Mbrojtjes në gjykimin tim, okay, është një element për të përgëzuar, pa diskutim, por duhet që të shikojnë edhe më shumë, sidomos në lidhje me çështjen e atyre elementëve që kanë bënë me mbështetjen e statusit. Stati ushtarakut nuk ka vetëm detyrimet e ushtarakut, të cilat në fakt lexojnë me shumë vëmendje dhe me lup, por ka dhe të drejtat që kanë ushtarakut dhe ushtarakët, dhe këto duhet lexojnë me të njëjtën lup siç lexohen dhe detyrimet, dhe në qoftë se do të lexojnë të tilla, atëherë kuptohet që ushtarakët do të trajtohen në mënyrë më dinjitoze dhe më të mirë. Por ideja është këtu që ushtria shqiptare ka një problem që pavarësisht këtyre elementeve pozitive që përmenda, ka probleme që lidhen me korrupsionin. Që do thotë? Që do thotë, po të marrim për shembull të gjitha pronat e forcës zyrtare sot janë në Bregdet, janë në sulmin e koncensioneve. Ja kanë arritur qëllimin? Deri tani jo, sepse një pjesë e tyre janë në sekuestro preventive. Si mund t'i mbrojmë? Një pjesë e tyre janë në sekuestro preventive, i vetmi organizëm që mund t'i mbrojë është vetëm SPAK-u, sepse në fakt Ministria e Mbrojtjes është plotësisht e fokusuar në tjetërsimin e tyre. Ministria e Mbrojtjes? Po, natyrisht. Është deklaratë fort kjo? Po, është plotësisht e fokusuar në tjetërsimin e tyre. Sepse pa nuk mbrojnë me ligj? Fakti që ka shkeli ligjore dhe Ministria e Mbrojtjes nuk ka çuar asnjëri në prokurori, po më ka çuar mua që kam bërë kallëzim penal për pronat, do të thotë që qëllimi i Ministrisë së Mbrojtjes është që të tjetërsoj pronat, sepse në të kundërt kuptohet duhet të më mbështeste mua apo duhet të mbështeste SPAK-un. Po në status jeni thirrur. Jo, un jam kallëzusi. Po pra. Pa, un jam kallëzusi i po, si person që keni dini apo jo? Po, un jam thirrur disa herë, por nuk është ky problemi, është shiko, përveç SPAK-ut, në Shqipëri funksionojnë dhe institucionet tjera cilat meren me hetimin penal. Nuk është vetëm... Po, pa tjetër që... Dhe Ministri e Mbrojtjes ka disa institucione, asnjë nga këto institucione nuk ka bërë asnjë kallëzim penal në lidhje me prona në forcat e armatosura. Pra, që do të thotë që efekti i tyre, ose puna e tyre është në nëntërisnin e leadershipit, që duhet ta bënde këtë gjë. Gjithsesi, ka dhe disa elemente të tjerë, për shumë si qështë, që është jam mirë mbajtjes së sistemeve, është po marrim helikopterët, vazhdojnë akoma me probleme, po marrim anijet, kanë probleme në mirë mbajtje, po marrim... Që është e bugjeti? Jo, nuk është që është e bugjeti, sepse bugjeti është gati 514 milion euro, dhe nga 514 milion euro që ka qenë vitin që kaluar, 28 milion, afërsisht 10% janë këthyrë mbrapa në fund vitit, si të pa konsumuar, sepse njerëzit nuk firmosin kur shkelet ligji. E kuptoj. Pra, nuk janë bërë prokurimet, i kanë qenë fonde prokurimesh, dhe nuk firmosin, sepse në fakt askush nuk do të riskoj karierën e ti, apo jetën e ti familjare për element të korupcioni që mund ndodhin Ministrinë të Mbrojtjes. Apo element të tje që lidhen edhe me trajtim, ose me menaxhimin e personalit. Pra, si të temë, ushtria shqiptare duhet, pavarësisht atyre elementve pozitiv, apo dhe elementi tjetër që është pozicionin gjeografik ka Shqipëria, që është një favorizim jashtëzakonsh për ushtrinë shqiptare, e vë atë në fokus, pavarësisht kapaciteteve që ka, e vë në fokus. Por duhet të përqendrohet tek korrupsioni. Shqipëria është klasifikuar, ose Ministri e Mbrojtjes, është klasifikuar si një nga ministrit më të korruptuara në Evropën lindore dhe juglindore, nga Transparency International,
Shqipëria është vendi para fundit në NATO për korrupsion. E fundit është Turqia, dhe të para fundit jemi ne. Modernizimi më njanon korrupsionin? Jo, nuk është modernizimi. Është pastrimi, sepse në fakt, në qovë se korrupsioni do të vazhdoj, a i do të cënoj rënd kapacitetet operacionale. Pavarësisht se ti bën modernizim, a i do të cënoj kapacitetet. Që do të ngrihen? Pra, në qovë se qeveria do të alokoj fondet këtë plan afat gjatë zhvillimit forçave të armatosura, ky plan do të cënohet nga korupcioni dhe si e tillë, kjo cënon kapacitetet operacionale. Mu do sjell vetëm një rast, ose po e mbani mend në sulmin e Rusisë ndaj Ukrainës, në momentin e parë, ushtria ruse u bllokua. Arsyeja ishte sepse sistemi logjistik i saj ishte shumë i korruptuar, dhe çfarë bëri? Ai nuk solli gjë tjetër veçse solli bllokimin e makinave gjatë rrugës. Pra njërës ju qa goma, njërës kishte karburant, pra e gjithë sistemi i korupcionit qonë në një element. Në amortizim totalt. Që cënim të kapaciteteve operacionale. Dhe pikërisht në raste, pavarësisht se planet ekzistojnë, nëse nuk luftohet korupcioni, nuk do të kemi rezultat pozitiv. E kuptova. Zoti Meçollari, do e të pyesja mbi bazën e Kuçovës, bazën e NATO-s, është funksionale, çfarë ofron në partneritetin tonë? Është funksionale, është sipas standardeve.